se din ashti oshta te but, smika një pikat e oshta kur jam kon fëmi. Mos më thuaj se arrit me aerokrema me këtë gjona. A ke qenë ish futbollist apo? Po, ish po kom qenë deri në vitin 2009. Edhe? Po, kom pas lëndime të shumta, edhe për shkak lëndime më ka desh në lëndë. Pse u lëndesha e kur nervoza shka? Po se din ashti oshta të butë, smika një pikat e oshta kur jam kon fëmi. Mos më thuaj se arrit me aerokrema me këtë gjona. Po se dita zonë se moj men. Do të me vetë në onën tem. Edhe, normalisht është pak edhe më shme kur e dënë një sport je aktiv. Dhe realisht, po se nuk e gumlon me qep, po gumlon do më thonë që e kum pos urdhën pej doktorit. Në 2015 në kum pos operimin e dytë në gjuhë. Edhe që rrim kida orë mas operacionit dhe më ka thonë dy sene ti më zbën mi bo. Tjera të më nësh mi bo, po në ski edhe futbol zbën mi. Dhe më thonë harroj. Edhe prej ati momentit e kum lonë futbolin edhe skijat. Edhe veç e kom lu doktorin i kom thonë a më i mi këshyrë. E nësaj, apo më nëshme e po nësaj, po. Edhe om ka thonë me i këshyrë, më nësh edhe të arbiq me i këshyrë, i ma letë për kom. Po, ma mirë edhe, për shtrit, a? Horizontalisht pak janë zënë gjokën vetë në kujtë. Mirë shumë, ta shakim e bërë në këtë aspekt dhe si pas kushtë. Mirë, jetë a vazhdojnë. Po, e tregon punën ku je, a je stabil, apo punën, apo qështë po funksionat? Unë e kom një biznes privat të emin, se s'po du me bërë reklam tash, se se di ale ju, o t'spi a përmeni emnin. Jo, ti artë, tash, vish më shoj, ti rapet të që adush. E kena një kompani familjare, do më thonë familjare, edhe prodhojna dyre dritare. Qështë ka emni kompani? Alumin Al. Alumin Al, okej. Po, prodhojna dyre dritare, 90% e kena eksport jashtë. 90% eksport? Bende, po, prej 2017 bojna eksport, e kështu me rrallë. Okej, shumir. Atër, do po thonë, nuk e paske, që thojnë, jetën, një farë, kështimisht, që thojnë, dështume se ki prit me qenë futbolisti madhë, adin me postatë nga, jo, realisht, po këndeje shumë mirë i organizu. Jena mirë me biznis, do më thonë, po jetë super, do më thonë, është gjithë shka në regullë, edhe ju kina përkushtu tash punës. E tash, se pak po dalin prej temes në tem, po bashkë po më interesant, se pasi, mos i vishin në studio këtu, si biznes i cili bën 90% thaj, po? Për mi 90%, se s'po du me thonë, sak 96%, po mi 90%, po. Po, apo në dimarë shteti në këtë aspekt në shka? Po më dhej, a jam kushtet, të leta për, ose jo të leta, po a ka një farë loj standardit që mund është me funksionu, mës me pas probleme, administrativë, mënët shteti mëna një mu ma shumë, edhe unë e këmë thonë Kosovë është veni vogël, edhe du të mu përqendru veç në prodhim, se Evropa është shumë e modhe edhe ka nevoj Evropa për me prodhu. Na ditë të natë me prodhu dritare, nuk mujna me përfshi këtë rajoni, këtë Evropa, sa lypës dritare. E jo veç një kompani për shemull, po ka edhe kompani shumë tjera në Kosovë që prodhojnë, është shumë mirë, produkti është shumë i mirë, materialet janë normal, kejtë Gjermane, kejtë na veç punë ndore se bojnë. Po, kualitet, po. Eksporti ku është në për Evropa? Po, kryesisht është Gjermania, se është vend maj malë, po të i përshjë edhe vendet tjera